Kosovës kanë arritur të bëjnë një kundër propagandë të vlefshme sa i përket pra gjithë kësaj propagande që bën në anën tjetër zotri Vučić. A jemi në rrugën e duhur dhe apo arrin që institucionet ta shtrin kundër propagandën qoftë edhe tek niveli ndërkombëtar sepse duket se shpeshherë jemi në defanziv në këtë aspekt. Na si shteti më demokratik në Ballkan, qeveria është të pretendon që mos ketë ndikime aq mëdha në media dhe kjo thuhet në raporte ndërkombëtare që është mirë në krahasim me Evropën. Çfarë duhet të bëjmë ne si medium, si gazetar, veçanërisht të kemi disa trajnime speciale, të cilën ndoshta edhe qeveria e Kosovës duhet na ndihmoj, që t'i bëjmë të angazhojmë disa ekspertë edhe nga perëndimit, të cilët janë mjaft sofistikuar këto fusha, edhe t'i bëjmë ball ne vet, sikur medium, sikur ju Kloni dhe medium e tjera, që t'i bëjnë ball këtyre propagandave. Normal që qeveria duhet na udhëzoj në disa informacione, disa drejtime, por ne jemi ata gardian kryesor të cilët ta bëjmë këtë luftën me Serbinë. Jo të ndodhe kunder ta. E shini qeverin të interesuar për shtyrë për para, pra një loj agende për të parandaluar? Nuk kam në informacionet tila, nuk e di. Në shta koha funit, të është qeveri e menon këtë drejtim dhe të fillon një aktivitet të konsolidimit edhe me mediat